rastit, e din apo s'e din? Kurrë nuk kom bo kompromise, kurrë. Do, mos, mos ndoshta nga që ka, mos ndoshta nga që i ka kërkuar aleancë Robertit. Nuk kom nejt me persona që më kanë shajt. Po, sa mu më shkeli, po. Kurrë nuk e kom bo këtë sen. Ai po, nuk ai po, ai po e bën. Ai po. Kurrë. Si mu drejt me një person që po i po e bën. Qa s'ka thonë që ky person dhe shkon i Si po rrin ti me një person? Se ti për me nejt këtu mrena. Prandaj s'po rrin, pra. Duhesh me nejt me Rogertin. Se të ka kërku ty aleancë. Se ky të mon ty këtu mrena. Ky të mon mrena. Asi gjasi bëjën. Se Rogerti pa ty shumë Ne rrim për qef. Po ti pa Rogertin s'je kurgjë. Ai man, ai man mu, ai man mu. Moti. Ai man mu. Sot ja bën qefin këtina. Jo, jo, ai man mu, e di, e di tani. Deri ka fundi edhe tani e hani kryt njëri tjetrit. Jo. Po pra na thuj, si kena me ja hangër kokën? Të kqyrim, të shohim, ajo do pritet, do shohim një një. O vlla, ne nuk bim dakord për shumë gjëra, po ne prapë respektojmë njëri tjetrin. Patjetër, mendimi patjetër. Që doli prajm aty doli se zgjedhë Juelin e lekto dhe ky u prek aty. Po patjetër. Juelin e ka martake, po. Po premto finale. Po kena deklaruar. Ti më ke premtuar në finale. Kur? Unë të kam premtuar në finale. Ja, Arbër, si është ajo fjala?